shoku i ngusht i djalit të Vusisit është Milan Radosis. Po, ka qenë. Gjohë që përkom që me thonë, për shikus në shta, sot do që vlenë, qatë sot vlenë që kjo fjallë e me gjithë këtë ndjenjën e patriotizmit dhe numrin e dvrarëve, këto dëshirat e paskrupullat minja për këta dronat e gjana, qëto pamjet që po i shofim stash, janë 100 herë më të vlefshme për diplomacinë e Kosovës këto ditë, se sa shumë trupat vdekun ty në terroristave. Do të me kuptu që qëto pamje e kanë, thash ma erët, penal, komplet, diplomacia kosovare për me i përdorë në ditët në vazhdim, në qëfar do të tavolinët që duhet ata me ullë, edhe që kanë me ullë të armen. Zotë Jademi, pra mund të ketë pamje, pa thotë se ka, s'ka nga të regojnë ato pamje të anës tjetër kufirit. Pekrisht, s'ka dohë drejt për drejt. Na vjenë më këthy prej filimit, do në grumbullimi armatimit, motorisike e tyne, bjenë dikun për afërsisht dherin 200 pjestar, ku kryojnë një punkt dhe kryojnë disa njësi që kanë qenë të pregaditun për sulëm frontal. Një pjesë të tyne, sulëm guril, për mes njësis diverzant të tyne dhe pjesat tjetër kanë qenë të pregaditun për sulëm frontal. Sepse armatimi i tyne të regon afërsin e luftimit apo dy luftimit, sepse ata kanë pas sakt analizë se cila kishme qenë operativa e njësive tonë speciale. Sepse ata kanë sakt, e thama herët Besniku, ata pjestarë kanë qenë me pjestarët policisë tonë dhe dinë mirë se derin cilin nivel dhe sfarve primi policorë kishin me pas njësi tona. A se kanë pasur informatën që i pas kemi snajperistët ndër më të mirët në botë? E kanë pasur sepse ata janë hinë garë bashkë dhe snajperistët. Pas janë hinë vreva, ata janë hinë me pushtu, nuk janë hinë me luftu, se me pa di që i pret kjo, e këshin menu pak më ndryshe. Pak, ata janë hinë me pushtu, për pa me pas di. Eshtë me coptu, më mirë me coptu. Në tarën dhe në afërë. Policia jonë dhëtë jetë ma vigilent, bashkëpunimi ma i thokë i shërbimit tonë, apo i agjensionit kësopë për informimit, dhe tjetë ma i thokë dhe tjetë ma vigilent, kur vjen rëzik shmëria nga këto grupe shumë të organizun. Unë këmë pritë për Besniku që e cekë dhe politikë, ushtrim private, ku sëtë përshamë botë ekipë Pinker të me Wagner. Te anisin libra ta? Jo, jo. Ose në hopë të rëmë? Në është anë një pjesë të një në dhe të pagun, Besnik. Prej kuj? Prej këtyra? Prej shtetit sërbis, po. Po jo, për këta janë të pagun prej shtetit që është vetë shtetit, bre? është vetë shtetit. Në vota e ka që u listën serbe, në terrorizm e ka që u radeqishë. A s'ka me pagu, për shka? Hili, ja kanë që pështë këgja një punë të mafe që e ka bua atje, nesër në mision dush me... Apo, të trasin. I kanë ambasadorët ndarë, praj.